U hap sot fotoekspozita me fotografi që pasqyrojnë aktivitetet sportive që nga viti 1930, vit në të cilin u hap shoqëria e parë artistike letrare sportive, e quajtur Kongresi i Lushnjës, deri në vitin 2000. Kjo fotoekspozit u hap në kuadër të aktiviteteve të organizuara nga Bashkia e Lushnjës me rastin e Kongresit të Lushnjës. Edhe emri i parë i skuadrës së futbollit lushnjar ka qenë skuadra e Kongresit. Ta Virgjil Xhafa ish sportisti dhe ish drejtuesi i klubit Shumë Sportesh të Lushnjës. Në këtë fotoekspozit janë përzgjedhur fotografitë më tipike të brezave nga 1930, dita themelimit, deri në vitin 2000. Pra është më shumë një shprehje, kam dashur të shpreh respekti për gjithë ato gjenerata sportive, për gjithë aktorët e fushës sportive, për rezatimin e vlerave të jashtëzakonshme që kanë bërë ato ndër dekada, sidomos për brezët e ri. Unë nisë këtë fotoekspozit me një shprehje që kam përzgjedhur vetë, që brezat e hershëm sportiv ka qenë si lundërtarët e zbulimeve të mëdha gjeografike. Ato çandallëket e kampionate me anije dhe rase, ndërsa vetë ishin ekuipazhe të fuqishme sportive. Jo pa qëllim. Po të mendosh për kushtet e vështira në të cilën është luajtur futboll në të kaluar, e kupton shumë mirë, sepse megjithmonë ka qenë njerëz të përkushtuar që ka luajtur me zemër, me shpirt, dhe që ka qenë si i vetmi argëtim kryesor për popullin. Këtë punë kam nisë 50 vjetë shkuara duke e marrë, duke ditur mirë se çfarë vlera kanë fotografisë. Edhe kështu që duke bërë 4 botime sportive, duke realizuar një muze në ambientet e stadiumit, një muze futbolli të rrallë, me shkrime shqip-anglisht, po sidomos me botimin e fundit të Futboll Lushnja 1930-2026, që është një album me shumë vlera, jo vetëm sportive, të gjithë këto kanë bërë që në momentin që njoftova për hapjen e kësaj ekspozite të kishte pas mjaft vizitorë të cilët dhe unë nuk e parashikoja. Ekspozita, e cila do qëndrojë hapur deri më datën 31 janar, ka tërhequr interesin e qytetarëve të shumtë, të cilët me anë të fotove kujtojnë sportistët dhe emocionet e shumtë që u kanë dhuruar.